në Universitetin Luarasi. Falenderojmë sot Universitetin Luarasi për të ditë që na ndodhi sot, në një ditë kaq të rëndësishme, në lidhje në kuadër të mbrojtjes së drejtave të gruas. Si paraligjor i angazhuar pranë drejtësisë të Universitetit Falas, si dhe në kontaktet drejt për drejtë çdo ditë me qytetarët, gjej rastin të bëj thirrje për të gjithë ato gratë, që të bëjmë pjesë e skemës së ndihmës juridike të garantuar nga shteti. Drejtoria e ndihmës juridike Falas, Qendra e ndihmës juridike e cila është pozicionuar pranë Ministrisë së Drejtësisë, Klinika ligjore pranë Universitetit Luarasi, janë çdo ditë të hapura për të gjithë ato qytetarë, për të gjithë ato gra që nuk kanë, e kanë të pamundur dhe kontaktin me një avokati privat. Vlen të theksohet fakti që ky lloj shërbimi nuk i bëhet vetëm në qytetin e Tiranës, por edhe në disa qytete të tjera të Republikës së Shqipërisë, si përmendet Pogradeci, Durrësi, Dibra, Gjirokastra, Lezhë, Fieri, edhe disa qytete të tjera. Gjithashtu, ne kemi një numër kontakti, që unë u andava pa më pak e pjesë e broshurave, është numër jeshil pa pages, 0800 10 10, ku ju mund të telefononi për të marrë një informacion më të detajuar në lidhje me shërbimin që ne ofrojmë.